ka shumë kombëtar shqiptar është mirë që se simboli jore i Shqipërisë për pa, po edhe edhe shtetësinë duhet me se edhe ato ka pas vend për më nuk edhe flamujt e shtetit Kosovës. Paralel. Ju valla s'ka po mira pa kina jek për me bolirina? Ja morë shtetë në është të jetë. Po mirë kanë bo, kam tarë që ashtu duhet me ka. Mirë kanë bo shumë.